Ilir Meta ka nisur fushatën për zgjedhjet e 14 majit. Pas ditën e djeshme, ai është ndalur në Durrës në një takim me strukturat e Partisë së Lirisë. Ai ka kërkuar që të votohet kandidati i Berishës Siglit Cara, teksa nuk ka kursyer sulmet ndaj qeverisë. Ka një situatë që nuk pret më dhe kërkon zgjidhje. Zgjidhjen do ta marrë më 14 maj. Çmenduria që ka ndodhur gjithë këto vite duhet ndëshkuar me votë. Një person i vetëm ka kontrolluar të gjithë pushtetin vendor dhe kjo ka dhënë një impakt negativ. Durrësi është qyteti që duhet jetë i pari në Shqipëri, por është nën mesataren. Është kaq pranë Tiranës, një vijë bregdetare jashtëzakonshme, ka potenciale për zhvillim i rrëshënie, por e gjitha kjo kërkon politika jo vetëm nga qeveria, por edhe nga bashkia. Fondet për të rregulluar rrugët vijnë, këtu edhe kur në ver bie shi bëhet Venecia, sepse lekët janë marrë, por punimet nuk janë bërë, thot Meta. Por ajo që bie në sy se Meta po luan në dy fronte. Ai do mbështes kandidatët e Berishës për kryetar bashkie, mirëpo synon të rrëmbejë demokratëve votën për këshillat bashkiak. Meta ka futur si kandidat të gjithë ish deputetët dhe qëllimi i tij është që t'u jap nga një post, vetëm me votat e Partisë së Lirisë vështirë arrin dhe për këtë arsye ai po lobon në prapasken që të marr vota nga Partia Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.